Kjo është gjoja më, më magjike, pse? Në zonëzve, u thotë, futu në mësim. Në suzve, u thotë, lini mua betin. Shkoni në mësim. Po këtë e thotë në mënyrë neutrale. Mosimdhënja është artë dhe të tillë e bën vetëm mësuesi. Të punosh për 42 vite në arsim, mbetet një detyrë sa fisnike dhe rëndësishme. E kur detyra shoqërohet me shumë punë, siç mësues Besim Cengu i përkushtoi mbi 4 dekada gjimnazit Avzinela, gjurmët e lëna ndërbreza mbeten të forta. Njeci dëshira e tij për mosimdhënje, formim dhe edukimin e nxënësve. Besim Cengu, mësuesi lëndës gjuhë shqipe dhe letërsi, lindi në Ramhas ndërkohë që shkollën e ndoqi në Kuksin e Vjetër. Ndonse e drejta e studimit i ishte përcaktuar, arriti që të mbyllë studimet e arsimit të lartë me sukses dhe t'i përkushtohet arsimit të brezave të ri, me një pasion ushqyer edhe nga pedagogët e tij. Unë kam lindë në fshatin Ramhas, në betë për t'i thonë ish fshatin Ramhas, se sot është përmbytur nga liçeni i Firzës, dhe arsimin, shkollimin e kam bërë në qytetin e vjetër të Kuksit, nga klasa e parë deri në klasën e 12. Ramhas, Kukës. Ka qenë një periudhë me ato gjërat origjinale të vetat që të gjithë i kujtojnë. Edhe unë kujtoj mësuesin e klasës parë, ka qenë Liri Kroj. Aty morëm ne ato mësimet e para, se si është shoqëria, loja, mësimi, ato që t'i jep shkolla. Brezi ynë është brezi i disa eksperimenteve, nga 7 veçare, unë kam kryu 8 veçaren dhe 12 veçaren. Në shkollë të mesme kemi zhvillu edhe punën prodhuese, edhe zborin ushtarak. Këto kanë qenë disa gjëra që i soli koha dhe ishin pjesë e sistemit arsimor të asaj kohë. Për shkuar në shkollë të lartë, në atë kohë, jo si sot, vinin të drejtat e studimit nga Tirana dhe shpërndaheshin në për rrethe, dhe se ku të shkonim, i cakton të komiteti ekzekutiv i rrethit, disa për mësuesi, disa për agronomi, disa për inxhinieri, disa për ekonomi e tjerë. Mu më rafati që të shkoj për mësues i gjuhë dhe letërsisë shqipe në Tiranë. Ishte zgjidhja jote e kishe me dëshirë, me pasion për të qenë mësues? Unë, me thënë të drejtën, nuk kam bërë dallim në mes lëndëve. Më ka pëlqyer letërsia, më ka pëlqyer historia, më ka pëlqyer matematika, më ka pëlqyer fizika. Tani, pse më ka pëlqyer letërsia edhe historia? Në familjen tonë, deri në vitin 1964, nuk ka pa natë që të mos kemi miq nga krahinat e ndryshme. Duke mos pas edhe drita elektrike, se drita elektrike ka arë vonë, pas darkë bëheshim muhabete të natyrave të ndryshme. Për historinë e vendit, tregime nga matë ndryshme që mund në gjallë një interesë. Edhe për krahinën e Kosovës, sidomos për Prizrenin, njëri të pari kam marrë nga këto mysafirë që vinin në shtëpinë tonë. Në shkollë lartë nuk e ndjeva veten keq, ndjeva mirë. Ishte diçka që më pëlqente. Çfarë kujton nga ato vite në shkollë, student, larguar nga Kuksi? Largimi nga Kuksi nuk ishte për herë të parë, ne kemi qenë në aksion një numfër të Vlorës, edhe ata e kujtojmë me shumë mallë, nostalgji, arsyeja që ngrenishim në orën 5 mëngjesit, jo gjimnastika mëngjesit, jo mëngjesit, dhe duhet të shkonim në punë. Në orën 3 ktheheshim nga puna, dhe pas drekës ne lahashim në detë dhe bënim plazh në gurët e bregut detit, janufrës që ishë shumë të mdhej. Me gjitha ta, nasi tri që ishëm, nuk kanë koheshim. Në Tiran, do më thonë, nuk kam shkullë si njeri që përshkom për herë të parë, më ka bërë për shtypje mënyrë organizimit të procesit mësimor,
orë 90 minutëshe. Dhe dita më ngarkuar, kur kishin 3 leksione, më pak e ngarkuar me 2 leksione e një seminar, dhe më komodja ishte ajo ditë me një leksion dhe një seminar. Po thuj se të gjitha lëndë i kene marrë me shënime, mungonin tekstet. Profesorët kanë qenë shumë të angazhuar, shumë të përgatitur. Duke fillu me Qajm Qabene, me Shaban Demirin, Fatmira Galliun, Remzi Përnaskën, Ali Gjikun, e tjerë. Viti i parë i punës për mësues besimin ishte pas mbarimit të fakultetit, ndërkohë që në 1996 merr detyrën e drejtuesit të gjimnazit Havzinela. Gjatë rrëfimit për vitet e parë në mësuesi, thekson se me punë konkrete, arsimi mbetet fusha që emancipon kombin. A cili ishte viti i parë i punës dhe sa vite numërohen në arsim? Trekonshi mësim punë përgatitje ushtarake në ndoqje dhe shkollën e lartë dhe kemi bërë edhe zborin 6 mujor ushtarak. Dhe jena kemi shkuar me 5 korik dhe jena këthy me datin 27 nëntor dhe emërimi ishte bërë. Drejtori i asaj kohe, në gjesë pas të Hamza Sokoli, që nga largë në thirri, nëse u paraqitur në mësim, nështë ta kishte nevojë edhe për mësuse, mungonin mësus, edhe pranë gjimnazit unë kam kalu 22 vite. Punë. Mësus i thjeshtë, me detyra të ndryshme, kam qenë formator, kryetar komisioni, pjesë marrë në shumë diskutime për tekstet, qoftë universitetit, qoftë edhe të shkollës mesme, në Shkodër, në Tiranë. Edhe mbetet një periudhë e ngarkuar me punë dhe me kërkesë të lartë llogarie. Pastaj erdhi në vitin 1996, mëra që të marrë detyrën e drejtorit dhe për 10 vite, kam qenë drejtori i gjimnazit dhe roli i gjimnazit në Kukës është i pazëvendësueshëm dhe barazohet baras me një universitet. Serios, pse po e themi? Gjimnazit ka qenë një shkollë politeknikum, bashkangjitur me degën e përgjithshme, kanë qenë edhe disa degë si minjera, gjeologji, bujqësi, shkollë bujqësore, muzikë, edhe shkollë muzike kemi pasur, dhe numri i nxënësve ka gjithë një nëritje, dhe për çudi elementi femër ka qenë element dominuese, edhe për çdo vit ashtu numri i vajzave. Kjo është një tregu shumë serios, shumë cilësor, edhe vim tek ato hapat që hedh shoqëria, jo me parula, jo me zotime, por me punë konkrete, arsimi mbetet fusha që emancipon kombin, për rrethoj edhe rrethin e Kukësit. Kemi pasë në nxënës në degën gjeologji minjera, edhe nga Mirdita, nga Tërpoja, nga Shkodra, nga Puka, Kukësi po, dhe ka qenë, si thosh, një burim i madhe përsa i përket furnizimit e ekonomisë me kuadrin e mesëm profesional. I cilësuar si një ndër drejtuesit më të suksesshëm në shkollën e mesme të Kukësit, profesor Besimi i drejtoi këtë shkollë për 10 vite. Gjatë këtyre viteve, nxënësit arritën të fitonin degët më të mira në shkollë të lartë. Këtë sukses ua dedikon edhe kolegëve që bashkëpunoi. Një drejtues i mirë nuk mund të arrijë sukses pa trupën mësimore. 10 vite njihen edhe nga kolegët tuaj, por edhe nga nxënësit si një ndër vitet më të mira që ka pasur gjimnazi Havzinela këtu në Kukës, falë drejtimit që ju i dhatë kësaj shkolle. Çfarë kemi pas parim gjatë drejtimit? Çfarë ishte më veçanta? Ishte realisht në një periudhë të vështirë? Po që ja dolet më së mirë. Unë kam pas edhe një favor tjetër, se një pjesë e mirë kolektivit ka qenë ish nxënësit e mi, të mirë,
dhe u bën mësues të mirë. Punuam, u munduam që të punojm pa kursye dhe kemi arrit suksese, duke i trajtuar nxënësit të gjithë një lloj, duke i vlerësuar aq sa e meritonin. Dhe me kalimin e viteve kjo kryer në traditë, në gjë që kërkohej edhe nga prindit, kërkohej edhe nga vetë nxënësit. Duke filluar nga viti 1996 e këtej, filluan këto konkurset për të shkuar në shkollën e lartë, dhe në degë të tilla si në ekonomi, në mjekësi, se më përpara edhe qeveria janë qendër, por edhe në rreth, si thush, e kishte drejtuar që studentat kuksion të shkonin më shumë në Shkodër. Ku erdhi puna për të konkuruar në shkallë republike, nxënësit tanë kanë zonë vende në 20-shën e parë, në mjekësi, në ekonomi, në arkitektur, ishte merit e tyre. Dhe ne na vjen mirë në qofë se kemi kontribu sa do pak, që ato të kenë të tila rezultate. Një drejtor e vetëm nuk mund t'i bëj gjitha punë të mire t'a qoj punën, po nuk pa t'i bashkonim me trupën mësimore. Unë kam pas bashkonim shembullor me trupën mësimore. Nga bashkëpunimi kë mund cilësoni, ose kë mund përmëndim tani në këtë intervist, nga bashkëpunime të e më të ngushta, plasë në gjimnazin Havzinela? Po ka një numër të madhë dhe besoj se mos po gabaj dyku mua si përmend të gjithë, po edhe se të kësaj dite është një bërthan mësusish, që vazhdojnë të punojnë, këto përveç me, kanë dhënë kontributin e tyre Islam Gjana në matematikë, Riza Toda në matematik, Mustaf Sena në matematik, mësus të tjerë të kimis i Razie Elezi Lisha, e të tjerë që për momentin nuk po më kujtohen, por unë kom pasë një favor tjetër, drejtori arsimore nuk më ka kundështuar kandidaturat që i kam kërkuar të jenë mësus për në gjimnazit. Unë u dhoqa nga ideja që nuk do t'jem në mënyrë figurative një trajner që lojtarë t'ja bin të tjerët. Me qenë se kisha një orë për mësus, i kam kërku mërë, i kam marrë nga Bisa, i kam marrë nga Nankte, i kam marrë nga si kam marrë. Dhe me thonë drejten, drejtorët e drejtorive arsimore, duke fillu nga Hamdia Demi, Mejit Hajdari, Islam Gjana, Selman Geca, nuk mi refuzu kandidaturat. Kjo më sam duke që një zgjedhje e qelluar. Jo se i njëja gjithë, më në thonë kur bia ngush për një mësus matematikë ose fizikë ose kimie, thirja grupë, katedrën, e kimis më gjeni një mësus të mirë, ose të fizikës më gjeni një mësus të mirë, edhe këto kandidatura janë ofruar, kanë punuar dhe meritojnë lavdrime dhe konsideratat larta. Po marrëdhënia me nxënësit, si ishte? Flasim edhe gjatë 40 viteve të mësimdhënjes, por edhe si drejtues. Ishte vështirë menaxhimi tyre, mbledhja tyre, arsimimi tyre? Nxënësi mbetet një faktor i rëndësishëm për procesin mësimor dhe një marrëdhënie neutrale, shoqëruar me respekt, krijon lidhje shumë të mira në mes mësusit dhe nxënësve, në mes trupës mësimore dhe nxënësve. Nxënësit duhet trajtuar të gjithë një lloj. Kur trajtohen të gjithë një lloj, e ndjejnë veten komod. Kur kërkohet llogari të gjithëve një lloj, prapë ndjejnë veten komod. Ai mbetet personi në formim e sipër. Këtë kemi pas parasysh edhe u a kemi kërkuar edhe mësuesve që trajtimi i nxënësve të bëhet korrekt, i drejtë, dhe unë në thonë drejtën, kur kam qenë drejtori, në çdo fund semestri, kur bëhe analiza, u kam kërkuar mësuesve, kush ta meritoj pensën, vini pensë dhe të kaloj. Atyre që nuk e meritojnë, keq ta vjen, po, flitet për një vlerësim real. Marrëdhënien me librin mësues besimi e cilëson të veçantë, biblioteka familjare mbetet hapësira më rëndësishme. Në tavolinën e punës nuk mungojnë shkrimet, e ndryshme nga kushdo ditë disa orë nga koha e ti,
ja kushton vetëm librit dhe studimeve të ti. Tashmë do doja të ndanim pak marrëdhënien tuaj me librat. Shikoj që edhe këtu në studion tuaj, në shtëpinë tuaj, keni një bibliotekë të pasur me tituj të ndryshëm. Si është marrëdhënia juaj me librat? Pa haruar faktin që ju jeni mësues i Lëndës, dihet i gjuhë letërsisë, por edhe në rolin e studiuesit. Keni botuar edhe libra. Po. Biblioteka familjare nuk krijohet për një ditë. Ajo ka një ditë kur fillon me një libër vetëm, pastaj vjen duke u pasuruar, edhe kam një bibliotekë modeste, mund të kenë të tjerë edhe më me shumë libra. Që nga punë pasioni kjo. Unë i ndjek botimet e ndryshme që dalin, i kërkoj, dhe parat i shpenzoj për libra për gazete. Kjo ka një gjëtë mi, biblioteka, që në orë 11 natës, su kurse me të kërku një material, ti në bibliotekën tënde mund të gjesh dhe mund punosh rahat. Për ndryshe, duhet me prit nesër, mas nesër, etjere, etjere. Pra ka vlerët të ndha, jo vetëm formusje, po ka dhe vlerët të ndha funksionale. Që e kinë shpi. Ta ko, që ndroni këtu të biblioteka me librat, me shkrimet tuaj, me studimet? Po, ka njerës që thonë që unë rikë kaqorë. Nuk ka të zimë bërë drejtë. Që të merësh me librin, duhet të kesh një predispozicion shpirtëror, rrethana motivuese që të motivojnë. Unë një katër orë në ditë e kaloj me librin. Librin natyrë, ndryshme letërsi, histori, filozofi. Dhe është si puna e piktorit, ai gjenë kohë dhe pikturonë, e ati muzikantit gjenë kohë dhe kompozonë. Edhe unë, kur e gjenë kohën, që thushë pasi i marej të gjitha detyrat e në mërdhanje me antarë të familjes dhe me miqe, kam një favor që këtu e kam ambientin, që thushë kretë për vete, kretë për këtë punë. Po librat natyrave të ndryshme, këtu thuj se është fondi i letërsisë kosovare. Edhe i gjuhë letërsisë. Këtu sipër kemi letërsinë franceze, letërsinë gjermane, letërsinë amerikane, letërsinë angleze. Ndërsa këtu një raf në vete është për krijimtarinë e autorëve kuksion. Librat karakterit enciklopedik kemi me biografi të autorëve të ndryshme, të personaliteteve të ndryshme. Ashtë pasuri e shpirtit kjo pjesë, ky këndi shtëpisë tuaj. Po këta kam unë, pasuri, s'kam tjetër. Këtë bibliotekë kam. Eleza Lia Lumas dhe Djem të Humbur janë dy novelat e botuara nga Besim Cengu, libra që u mirëpritën nga lexuesit e që flasin për dy ngjarje historike, lufta e Kosovës si dhe masakra e vitit 1913. Gjithashtu, janë dhe disa dëshkrime që presin dritën e botimit. Në shoqëri ju njohin edhe për kontributin tuaj sa përket studimeve. Kam botuar një përmledhje të dy novelave, Eleza Lia i Lumës dhe Djem të Humbur. Është pritë mirë në Kukës. Të dy novelat ngrihen mbi ngjarje reale. Eleza Lia i Lumës na flet për masakrën e vitit 1913, ku përveç se na kanë vrarë, na kanë djegë, edhe na kanë marrë edhe vajza. Dy janë marrë nga Luma. Këtë e kam të dëgjuar nga familjet që kanë vujt nga kjo, që uve kanë marrë vajzën. Pas masakrës, njerëzit ju kthyn jetës, bën si thush verifikimin kush është gjallë, kush është i vdekur, kush është i djegur, kush është i plagosur, etj, etj. Kësaj familje nuk i del një vajzë që mas dy javë të shkon te nuse. Mas 10 vitesh merr vesh se është në Beograd dhe e kishte marrë oj e proj ushtarak që kishte djeg fshatin. Te Eleza Lia lind një dilemë. A të shkoj ta takoj motrën
apo mos shkoj. Dhe si do të drejtohem këtij njeriu? A ku je mik e mirë së gjeta apo a ku je hasëm? E mi shuqish së gjeta me të hek. Kjo është shkruar në vitin 1981-shin, në 92-shin është botuar nga forumi intelektual i Shqipërisë dhe pa e ditë se çfarë do të ndodhte në Kosovë në 98-99. Edhe më sa më duket si i kam parapri një gjëje katastrofike, po themi, që ka ndodhur në Kosovë. Ndërsa me novelën tjetër Gjemtë e Humbur flitet për masakrën e kosovarëve zhvilluar në Tivar që kanë kaluar nëpër Kukës. Edhe këtu na vizohet ideja që fatet e atëveut dhe djemve nuk duhet të lënë në dorë të miqve. Duhet të vendosë vetë vendi, vetë udhëheqja, tjera, tjera. Edhe është histori e dhimbshme. Kemi edhe shkrimi tjera në dërshkrim, po nuk po tofshë në njëherë mirë, zotë, su botu. Gjithashtu keni bashkëpunuar edhe me Radio Kuksin. Unë kam bashkëpunuar me Radio Kuksi që në vitin 1976 dhe kemi përgatitur materiale letërare për vepra të Shote Lazëm Galisë dhe Tajet Haxhiut, për romanin Lumi i Vdekur, Linja e Kosovarve, edhe për vepra të tjera kemi diskutuar edhe për çështje të gjuhës, rrugën që ka ndjekur gjuha shqipe për të krijuar gjuhën standarde shqipe. Gjuhë standarde ka Italia, gjuhë standarde ka Gjermania, gjuhë standarde kanë slavët në përvendet e tyre, tjere, tjere. Dhe korifejt e tilë si Gjesh Fishta, Ndre Mjeda, Luigi Gurakuqi që ishin kontakt me kulturën e vendeve tjera dhe që e dinin se çdo më thon gjuhë standarde e kanë filluar punën e tyre që në vitin 1916-1918 me komisinë letrare të Shkodrës. Edhe hap pas hapi deri në vitin 1972 u poqën kushtet që Shqipëria të kishte gjuhën standarde. Kush është gjuha standarde? Gjuha standarde është një gjuhë që e kuptojnë të gjithë. Tretat dialektore ekzistojnë edhe në gjuhë të tjera. Për shembull, gjermanët e veriut me gjermanët e jugut e kanë shumë vështirë të kuptohen dhe kuptohen nëpërmjet gjermanishtes standarde, ashtu siç ka dallime të theksuara edhe në mes italianëve të veriut dhe italianëve të jugut. Dallimet mes dy dialekteve tona janë shumë të pakta, kuptoni. Dhe është arritje që sot Shqipëria ka gjuhën standarde. Diskutohet kush dha më shumë, kush dha më pak. Pa u frikë se po e ka përcem, dialekti greg ka kontribuar më shumë. Si mësues i gjuhës shqipe dhe letërsisë, nuk ndaloi asnjëherë së theksuari për mbrojtjen e gjuhës shqipe. Ai shpreh shqetësimin e tij dhe këshillon që nxënësit në vitet e para të rrugës së dijes duhet t'i kushtojnë rëndësi gjuhës antare. Sa rëndësishme është ruajtja e gjuhës, që edhe të rritë t'i kushtojnë një rëndësi gjuhës, pasi dihet që gjuha është pasuria kombëtare që identifikohemi me gjuhën shqipe. Në vende të ndryshme ka ligje të forta për mbrojtjen e gjuhës. Për shembull, në Francë ky ligj zbatohet me korreksion më të madhe. Gjuha shqipe nuk ka nevojë për fjalë të huaja të panevojshme. Terma ndërkombëtar do të futen edhe në të ardhmen. Fjala traktor vjen nga italishtia, traktor vjen nga folja tërheq. Edhe penicilin vjen nga fusha e mjekësisë. Këto janë terma ndërkombëtar dhe do t'i marrim. Ne kemi fjalën mirë. Edhe promisoj. Po kemi futur fjalën ok. Pse? Për mendimin tim, unë e shoh të mbetë më dhe të mjekësisë arsimit që ka fut anglishtën në klasë të parë. Anglishtja është gjuhë me trajta të rrafshuara dhe vepron me parafjalë. Nxënësit po e kanë më lehtë në mësu anglishtën.
Dhe në klasë parë, në 80 dhe 120 fjalë, shqiptari 6 vjeçare, 7 vjeçare, sa e në klasë parë, a i mëson në klasën e parë. Tani, vinjet në zonë si pare dilemës, këtë prendoj, këtë shijoj, këtë përdor, gjuhën amtare, apo anglishten, që ne anglishti? Se kemi gjuhë amtare anglishten? Do t'i vinjë koha për të nësuhur anglishten, po pëse në klasë parë? Kjo i bëndam. Edhe shqecimet e mësuzve janë raportua, janë reflektuar, ku t'ju në, mu më duket që, ose në vënjën e emrave. Batër digjën e kemi bërë. Këto e dëmtojnë, edhe është një tërgus jo i mirë për, për popullin tonë. Ai duhet të ruaj trashëgimin e vete. Vetëm një fakt do të sjellë. Në vitet 30 fillun të dalin gjeneratat e para nga shkollat shqipe, nga shkollat e mesme. Edhe çfarë ndodhi? Në vendosjen e emrave tek njerëzit u reflektu një ndërgjegje e lartë kombëtare dhe historike. Fillun të vënë emra fëmijëve, si për shembull Kastriot, Donika, Teuta, ashtu dhe emrat të objekteve gjeografisë, jo Shkëlqen, jo Vjosa, jo Drini, etj., Korab, etj. Kjo tregon për një formim shumë serios të atyre brezave deri në vitet 1990. Vitet si drejtues i shkollës përkonin edhe me vitet 97, aso kohë parsori ishte ruajtja e qytetit, gjë që e shtyu të krijonte një polici private. Dhe kemi bërë një organizim, thuajse vullnetar, privat, për të vendosë rregullë e qetësi në qytetin e Kukësit, pa qeveri, pa polici, pa ushtri. Falë këti angazhimi, qyteti Kukësit s'ka pasur asnjë dëmtim. Nuk është djeg asnjë shkollë, nuk është djeg banga, nuk është djeg institucione shtetërore. Organizuam, një është përndoam njërë se që qënë pushë kotë. Të që është kotë që kristë të pushë asinë Karadak, sepse nuk e di, ishë përndoat. Pastaj, nga një herë, edhe drejtori i gjimnazit, edhe që më njifshin si drejtor, u ka bërtyt turmave, largoni, shpërndauni, mos bëni kështu. Edhe si komandon një rap, kriju një polici. Unë kam kriju polici. Ti rritë të dega, ti rritë të banga, ti atje, ti këto, ti këto. Më mbetet një periudhë tepër e padëshueshme për ta kujtuar. Edhe detyra si nën kryetar i Këshillit Bashkiak mbetet e rëndësishme, ndërkohë më të vështirë e cilëson pritjen e shqiptarëve të Kosovës në kohën e luftës. Nga viti 1996 deri në 2000 kam qenë nën kryetar i Këshillit Bashkiak. Edhe atje kisha ishin instancat e mi. Ka pas debate, ka pas diskutime, por ka qenë Këshilli me nivelin më të lartë arsimor. Tani, nga cilësia, nga formimi i qofti qeverisë qendrore, qofti qeverive lokale, më dhe tash, vinë edhe këto gjërat e tjera. Këtu janë stërguar të ardhur nga Kosova dhe ka qenë të mbushur koridoret, klasat, oborri, palestra, konvikti dhe kishte lloj-lloj pamje nga marrën qese. Pas 42 vitesh punë, profesor Besimi tregon se pensionin e cilëson si shkëputje nga një jetë aktive plot gjallëri. Unë të gjitha ëndrat isha me shkollën. Kjo tregon se kalon gjurmë të mëdha të kunë. Kështu do të ndodhte edhe kolegëve që janë duke punuar. Pensioni është një shkëputje nga një jetë aktive, nga një jetë mbushur me gjallëri. Këto vitet e fundit, nisë me shku në punë, a mund të shkoj, dhe sa fillon punën, harron ankesat fizike, dhe thashe dhe të përfshin punë. Pensioni, është një lloj shkëputje.
e padishrueshme. Në këtë rrëfim, profesor Besimi të gjithë suksesin e tij ja dedikon bashkëshortes si dhe fëmijëve. Gruan e kam pas arsimtare, edhe ajo është në pension. Për të arritur të suksesin e ka ndikuar edhe ajo. Që jam marrë me familjen, me fëmijët. Unë kam 5 fëmijë, 4 vajza e një djalë. Kanë marrë shkollën e lartë, për që dy kanë marrë për arkitekturë. E dy kanë marrë për informatikë, inxhinieri informatike, një për ekonomi, administrim, biznes. Të gjithë janë me shkollë lartë. Nuk e trashëguan profesionin e prindërve. Kë dole bashkë atje ku sot ato pa e kuptojnë se nuk kanë bërë mirë që nuk kanë shku për mësuesë. U kemi thënë, me sa më duket, nuk e pëlqyen punën tonë strapacuese në arsim, dhe thashë, për ku shkon për mësuesë. Mirë, po tani u janë bërë fëmijët e tyre, dhe thotë, kemi bërë gabim që nuk kemi shku për mësuesi. Të kesh një mësuese në familje, do të thotë, je 24 orë me një edukator. Unë me Besimin jam njohur qysh në vitin 1974, po sa marova shkollën e mesme, me emëruar në fshatin tim. Unë jam nga fshati Gjegjen, kam lindë, jam rritë atje, por e bëjmë në shkollën e bashkuar Bardhoc. Atëherë nuk ishte që të njëshim e tesnim e dilim, ishte kohë tjetër, dhe unë u binda sepse ishim të njëjtit profesion. Dhe kjo më të ishte ma shumë, sepse profesionet tjera ndryshe, kurse kur je me një profesion, sa do e kupton ma mirë, bashortin, edhe të kupton për hallin, për arsimin. Edhe unë, me thanë të drejtën, e quaj vetin me fat, që kam bashkëshort Besimin, më kanë ndihmuar në shumë drejtime për punë të arsimit, sepse kur je ri, normalisht që ke nevojë për një krah të fortë, kam pas bashkëpunim, dhe kemi 5 fëmijë, asnjëherë nuk më kanë ndërhyjë, sepse në cikull të ulët jam marrë unë me fëmijët, ma shumë, se ki kishte orarin më të zgjatur, dhe së më kanë ndërhyjë asnjëherë pse e ke bërë shtu, po pse ashtu. Në që se edhe i kam qërtuar në i herë keqë fëmijët, Besimi nuk më kanë ndërhyjë fare. Nështë në brapa, pa më ndihjuar fëmijët më ka thanë, tu e bërë gabim, por kur nuk më kanë ndërhyjë. Dhe ndoshta kjo na ka ndihmuar shumë që kemi pas një bashkëpunim dhe na kanë ecë mirë. Dhe faleminderit, Zotit na ka ndihmuar mirë. Na kanë ecë mirë, tani kanë dalë njët, edhe na ndjejmë kënaqësi. Kemi nipër, mbesa, edhe ato po ecin mirë shiqyr në gjurmët e prindërve të vetë, edhe ne jemi të lumtur. Jam krenare që njëherë unë kam përfitu edhe unë kratë Besimit, ku eftojnë Besimin kolektivi gjimnazit, e në unë jam e pranishme. Në çdo aktivitet që kanë bërë, kanë shku në Austri, kanë shku në Istanbul, kanë shku, unë kam qenë me ta, me një fjarë. Unë ndjehem e privilegjuar për këtë, që kam marrë pjesë në çdo aktivitet këtyre. Dhe i falenderoj edhe kolektivin gjimnazit, e respektojnë tepër. Tash, në pushimin e gjatë, e gjenë orajnë në pinë kafe bashkë për çdo ditë. Kjo është një respekt që kanë, për mendimin tim, dhe kanë rujt këtë respekt, po dhe Besimi nuk i haron. Unë kanë lindur këtu, ka qenë një kull, shumë i mirë, me qoshe të gdhenur nga Ohrilit. Kanë arë nga Ohri dhe i kanë gdhen. Pastaj, shpia madha është ndarë dhe jam rritë shpia tjetë aty për te. Kjo është vendlinja ime. Dhe nuk e ndroj me gjithë botën. Në marrëdhëniet si vëlla, unë kam një diferencë moshe 17 vjeçare. Mirë po, kjo largësi moshe nuk na ka bërë ne që të shihemi shumë largë me njëri tjetrin. Sepse vëlla im ka patur disa cilësi të lindura shumë të mira, po edhe disa të fituara në virtytet e tij. Ai që nga klasa e parë dhe deri ku ka marrë shkollën e mesme, ka qenë nxënës i shkëlqyer me mësime. Ndoshta kjo ja ka ndriçuar trurin e tij aq shumë që t'i marrë të gjitha detyrat si të para, si të rëndësishme. Unë do veçoj një specifik, gjithë jetën e tij ka ndihmuar prindrit, sidomos nënën time. Ai në shkollë ishte paradite dhe pasdite në kudo ishte nëna ime, në ar, te baktia, ai e ndiqte këmba këmbës për të punuar me të. Ka mbuluar nënën me dashuri, ka mbuluar prindrit me dashuri dhe për kushtem. Kur ishte student në universitet, gjatë stinës së verës shkonte dhe punonte me lopatë në SHN. Me ato paratë që mblidhte, nuk i mbante për vete për të bletë dy rroba, po i silte në shtëpi për të kujdesur për motrat dhe vëllezrit e tij.
të cilët kur nuk i ka parë thjesht si motra dhe vlezër, por i ka barazuar me fëmijët e tij. I mirëpritur gjithmonë ambientet e gjimnazit Havzinela, ku tashmë mësuesit e shikojnë me shumë respekt dhe mirënjohje për modelin e mësuesit dhe drejtuesit që ishte ndër vite. Edhe ëngat i shikojnë me shkollën. Kjo është faza që përmend gjatë vizitës në gjimnazin Havzinela, e teksa përshëndetet me ish kolegët. Ai thotë se në gjimnaz ka kujtimet më të bukura dhe vitet më të rëndësishme të zhvillimit profesional. Ju si familje i keni dhënë shumë arsimit me gjithë fëmijë të mrekullueshëm. Unë nuk mund të rri pa përmend ndihmën që na keni dhënë si shkollë me bazën materiale të shkollës tuaj. Për këtë ju jam mirënjohës gjithmonë dhe ju falenderoj nga zemra në emër të gjithë stafit pedagogjik të shkollës tonë. Unë e di se zemrën e ke këtu, pavarësisht se fizikisht je atje ku je. Për sa herë që ju do ta provoni, unë më kam rati shok gjithë me shkolla, me gjimnazë. Se i thon një jetë ata gjithë me gjimnazë. Edhe rrugës ku kaloj, pa e kry kokën nga gjimnazë e të pamunë. Gjithmonë jetën e vete ka pas lidhur me punën, dhe me punën korrekte. Nëse ne jemi bërë mësues të aftë, jemi bërë në saj të këmbgulljes, në saj të korreksisë së tij, sepse ka qenë gjithmonë i pranishëm tek ne. Kur vinte profesor Besimi me na pa një orë mësimi dhe na vinte shpesh, ajo që na thoshte më një herë ishin gjërat pozitive dhe na mbushte ne me optimizëm. Pastaj si me delikatesë, këtë se bëre mirë, këtë e bëre mirë, këtë do ta bësh më mirë, domethënë ka qenë gjithmonë me pozitivitet. Në aktivitetet që bën shkolla jonë është gjithmonë i ftuar dhe i pranishëm, e kemi në udhëtimet të ndryshme që bëjmë për shkak të dijes dhe njohurive që ka, e kemi edhe si përfaqësues të guidës, na jep informacione etj. Etj. Dhe është gjithmonë i mirëpritur tek ne. Profesor Besimin do ta fus në njerëzit më korrekt që un kam njohur në gjatë gjithë karrierës sime në arsim. Ka qenë njëri që na ka ndihmu, na ka udhëzu gjithmonë. Në vitet 90 kemi fillu punën dhe kemi qenë këtu në këtë shkollë bashkë me profesor Besimin. Profesor Besimi ishte drejtues, unë kam marrë si mësuese. Dhe i them, o profesor, po këtu është një mësuese frëngjishte dhe nuk, mbase nuk ka vend për mu. Këtu tha, ka vend për ty, sepse këtu do të zhvillohet gjuha e dytë e huaj. Dhe nxënësit tonë, që në atë kohë, në vitet 95-96, kanë qenë me dy gjuhë huaja, me psikologji, me gjitha lëndët që bëhen sot, ndërkohë që nuk bëheshin as kërku në Shqipëri. Dhe, kur kanë shku diplomat e nxënësve tonë në Tiranë, ato kanë thënë, ku keni mbaru shkollën, keni mbaru në Kukës, apo keni mbaru diku jashtë, sepse ju keni disa lëndë që nuk i kanë shkollat tjera. Du të them që ka qenë një vizionar e arsimit. Ka qenë njëriu më komunikues, më korrekt që ne kemi njërë ndo njëherë. Si person dhe si drejtues, rral ka qenë dhe ka pas qyteti ynë dhe shkolla jonë dhe që anti. Profesor Besimi do tjetë ndimë si ynë deri sa ne të dalim pension. Atë kemi të pranishëm në mendimet e ti, me vetë personin në gjitha aktivitetit që organizon shkolla. Kur do që ne kërkojmë ndim, aja është i pranishëm dhe është afër nesh. Profesor Besimi e ka mësuar gjithë trupën pedagogjike, përsa kohë që ka qenë drejtues, por edhe mësues në këtë shkollë, që të duam shumë punën. Punën të bëjmë me shumë dashuri, dhe puna ka gjithmonë kërkesa, puna është gjithmonë e pa plotësuar, në thoshtë ne. Puna është e pa plotësuar, ajo kërkon vazhdimisht. Gjithashtu në ka mësuar që të kemi dy shok të ngusht. Profesoreshën punë, pagoj, që nuk fletë për mëson, dhe librin. Në ka mësuar që objektivi kryesor i punës tonë të jetë nxënësi. Ai në ka mësuar se si profesionin tonë, si arsimtar ta kthejmë në misionë. Dhe njerëz të tillë janë shumë të rrallë, nuk përmend më cilësitë e tjera. Koha ecën, na duket sikur biem dhe plakemi, por dihet që diturit dhe vlerat rriten. Dhe vlerat e Besim Cengut rriten nga viti në vit, sepse ato janë shpërndarë ndër breza, kanë kaluar në brezin e dytë dhe të tretë, janë shpërndarë kudo në të gjithë globin, nuk mund të themi në të gjithë Shqipërinë. Është shembull për t'u admiruar. Ka qenë kënaqësi për mua që kam bashkëpunuar me profesor Besimin dhe drejtor Besimin.
Njëkohësisht jemi përpjek me dhanë një kontribut modest për shkollën tonë, edhe unë mendoj se kemi kriju një tradit të mirë për degën pedagogjike, shumë prej atyre që kanë qenë dikur në zancit tanë, sot janë kolegët më të mirë. Me gjithë se në pension, profesor Besimi asnjëherë nuk e ka larguar vëmendjen nga arsimi, të cilin e ndjek në mënyrë të vazhdueshme. Teksa krahason vitet e zhvillimit të arsimit, mbetet kritik në disa pika, si tekstet e ndryshme shkollore për një lëndë, përgatitja e brezave të mësuesve e të tjerë. Ai thotë se eksperimentet e dështuara dëmtojnë arsimin. Sa i ndiqni arsimin tani këto vitet e fundit dhe për të bërë një krahasim me vitet kur ju keni qenë mësues si dhe drejtues shkolle, çfarë mund themi? Nga po anon arsimi në vendin tonë? Shiko, arsimi është si puna e qumshit që thartohet lehtë. Dhe duhet me pa shumë kujdes që të mos gabojmë në fushën e arsimit. Për mendimin tim, plan programet e shkollave deri në vitin 1996 kanë qenë serioze, kanë qenë të studiuar mirë, kanë qenë të përcaktuar raportet e orëve mes lëndëve me njëra tjetrën në mënyrë harmonike, dhe eksperimentet e dështuara i bëjnë shumë keq arsimit. Në arsim është dashur të futet lënda informatik, është futë. Është dashur të futen edhe lëndë gjuhë të huja, gjermanishte, anglishte, pse jo dhe spanjishte, edhe këto janë futë. Ajo që mu nuk më duke serioze është se nga e kanë marrë këtë praktikë, nuk e di, por ekzistenca e disa teksteve për të njëjtën lëndë. Fjala vjen për letërsinë e vitit fundit, a vitit dyta, treta, ishin tri libra të shtëpive të ndryshme botuese. Edhe mori një pamje jo të mirë, ma tepër mori natyrë biznesi, vinin ato përfaqësuesit e shtëpive botuese, ti blije librin tim e ti blije librin tim, duhet këtë një tekst në shkallën rubrike. Qeveria pak është kujdes për cilësin e brezave të mësuzve të ardhshëm. Për mësuzi duhet shkojnë në zonësit më të mirë të shkollave të mesit pedagogjike, sot nuk ka, apo të gjimnaze. Në zonësit më të mirë. Dhe jo në zonësit që janë të dopt në matematik, janë të dopt në fizik, edhe haqë se përshkoj, pa pas për ire, haqë se përshkoj për gjuhëletërsi, haqë se përshkoj për matematik. Duhet që një zonësit më të mirë. Këta kryojnë fidanishtën e re. Kuadri është si puna e rasadit. Në le, në qofë se ti ke një rasat të shëndetshëm, duhet kesh edhe provim të shëndetshëm. Këtë kujdes nuk e ka tërgu qeveria. Edhe ju keni qenë zonëse, kur vinë të mësu si pa regjistër, ora ishe si ma liberale, si ma shpartalu, më kanë heqë regjistër. Hajtë si mësusi ka një regjistër personal. Regjistër shtetëror. E tjera, nuk e di, po di një gjë. Ka shumë mësus me përvoj që asë njerë nuk janë thyrë për të dëgju mendim. Edhe këj kriteri për shumë shkotë lartë muzën përqenish. Dhe preferenca. Po ka njëri që ka dhe preferenca njerë. Deri në vitin 1994, tri lëndë shënoheshin në për ato dokumentat për në shkollë të lartë, e ato mundësisht për afërta. Inxhineri i ndërtimi, hidroteknik, ose material ndërtimi, këto ishin për afërta. Ose fjala vjen, gjuhëletërsi, histori, gjeografi, lëndë të dekë për afërta. Edhe një gabim tjetër kemi bërë, ne në shkollë të lartë i qemë në zonësit, me 3 vite shkollës mesme. I kemi heqë 1050 orë formimit të tyre, të atyre që të shkojnë në universitet. Pse bërë, thotë, të rrisim numrin e viteve të shkollimit të arsimit detyrueshëm. Nuk e di, këto përshëndojnë minuse, menimim.
Ndoshta ato dalin dhe e mbrojnë edhe më mirë. Këto janë disa gjëra që nuk duhet të ndodhin. Eksperimentet e dështuara janë të dëmshme. Profesor Besim Cengu, dhëfimin e tij jetësor e mbyll me një mesazh të rëndësishëm. Mesazhi im është ky. Shkolla është një lloj bereqeti që nuk ta kalb as shiu, nuk ta djeg as zjarri. Dhe mbetet pasuri e veçantë dhe patjetërsueshme. Arma më e fortë.